çfarë ke kuptuar që maj në gjithë situatë nga komunikimi apo çfarë mund të kuptosh edhe me syrin e një mjeku? Çfarë perceptimi kanë pacientët, si ndihen përballë COVID-19, momentin që janë të prekur, edhe janë të hospitalizuar, edhe janë duke luftuar me një virus që është deri diku i panjohur, ne po përpiqemi të gjithë ne, gjithë bota po përpiqet ta njohë ditë pas dite çdo informacion që vjen i ri është i vlefshëm edhe ndihmë në këtë përballje. Po me syrin e një mjeku, çfarë kupton kur janë kontakt me pacientët? Po, ajo që vrejmë ne si klinicistë në shumicën e rasteve tek pacientët është ankthi dhe frika që kanë ata. Edhe ankthi dhe frika për dekursin e smundjes së tyre, se si do ngjajnë tutje. Ndoshta edhe ideja kësaj frike dhe këtij ankthi kontribon edhe mënyra e veshjes tonë në pavion, por kjo është diçka e pashmangshme. Kjo ndodh në ditët në fillim të shtrimit të tyre, po me qenëse në shumicën e rasteve mjekimi po rezulton i sukseshëm, edhe ata e marrin si të mirë qenë edhe adaptohen si të thuash edhe me kushtet, edhe pajtohen edhe me situatën që ngjan. Ndërkohë, sigurisht që frika është gjithmonë prezente. Kur je duke përballur me një smundje të tillë, edhe pa çka se shifrat e të çruarve mbi gjitha, ky ka qenë lajmi i mirë ditëve të fundit, sidomos duke analizuar si ka lëvizur kurba e ecjes edhe prapjes së virusit, lajmi i mirë mbi zotron tek numri i lartë i personave që janë shëruar edhe në vendin tonë, duke u bashkëngjitur vendeve që këtë luftë janë duke e përballuar gjithsesi më mirë.